tani u kërkoj Zotit Gucatit e Zotit Haradinit të ngrihen në këmbë, ndërkohë që unë emër të panelit do të lexoj tekstin e plot të vendimit të gjykimit të apelit. Mund të rini në këmbë, lutem. Paneli i gjykatës së apelit në bazë të nenit 46 të ligjit dhe rregullave 182 dhe 183 të rregullores pranon arsye 11, 16 dhe pjesën përkatëse të arsyes 20 të apelit të Zotit Gucatit dhe pjesën përkatëse të arsyes 3 dhe pjesën përkatëse të arsyes 24 të apelit Zotit Aradine. Rëzon apelet e Zotit Gucatit dhe Aradine të gjithë pikat e tyra. Prapson verdiktin e fajësisë së Zotit Gucatit dhe Zotit Aradine për pengimin e personave zyrtar në kryerjen e detyrave zyrtare përmes pjesëmarrësve në veprimin e përbashkët të një grupi sipas pikës 2 të akt akuzës. Lën në fuqi verdiktin e fajësisë së Zotit Gucatit dhe Zotit Haradine për fliksim gjatë procedurës penale sipas pikës 3 të akt akuzës. Shkelje të fshehtësisë së procedurës përmes zbulimit të paautorizuar të informacionit të fshehtë të nxjerrë në procedurë zyrtare sipas pikës 5 të akt akuzës dhe shkelje të fshehtësisë së procedurës përmes zbulimit të paautorizuar të identiteteve dhe të dhënave personale të dëshmitarëve të mbrojtur sipas pikës 6 të akt akuzës dhe gjithashtu lënë në fuqi me përjashtim të mos pajtime të gjykatësit ambos, verdiktin e fajësisë Zotit Gucatit dhe Zotit Haradinaj për pengimin e personave zyrtare në kryerjen e detyrave zyrtare përmes kërcënimit të rëndë sipas pikës 1 të akt akuzës. Anulon vendimin e njësuar për 4 vjet e gjysëm burgim për Zotin Gucati dhe Zotin Aradine dhe cakton me përjashtim të mos pajtimit të gjykatit ambos një dënim të njësuar me 4 vjet e 3 muaj burgim për Zotin Gucati duke llogaritur dhe kohën e para burgimit dhe një dënim të njësuar me 4 vjet e 3 muaj për Zotin Aradine duke llogaritur kohën e kaluar në para burgim. Lënë në fuqi dënimin shtesë për Zotin Gucati dhe Zotin Haradinaj me një gjopë prej 100 eurosh. Vendos që ky akt gjykim të zbatohet me efekt të menjëhershëm në bazë të rregullës 185 paragrafi 1 të rregullores dhe urdhëron që në pajtim me nenin 50 paragrafi 1 të ligjit dhe rregullën 166 paragrafi 3 të rregullores, Zoti Gucati dhe Zoti Haradinaj të mbeten në paraburgim të dhomave specializuare deri në finalizimin e masave për transferimin e tyre në shtetin ku do të vuajnë dënimin. Zoti Gucati dhe Zoti Haradinaj mund të uleni.